Armand Frangu dhe Linda Rama diktonin të gjithë tenderat në Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit. Gerond Meçe, pas pengut, është arratisur, më thonë, në Gjermani, ku ka rrëfyer të gjitha historitë mafioze të Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit apo agjencisë së familjes Rama, të cilat nuk kanë të përshkruar. Gerondin organizoi marrjen peng njeriu më i afërt i Edi Ramës, Ergys Agasi, bashkë me një drejtor të policisë së Tiranës. E çuan për kompetencë te Suel Çela, e çuan për kompetencë atje. Ky kishte arritur të filmojë pengmarrjen e tij, u arratis menjëherë dhe ka marrë azil ose në mbrojtje, thuhet në Gjermani, pasi ka paraqitur videon e pengmarrjes me nga koordinatori i mafies Ergys Agasi, këshilltari kryesor i kryeministrit Rama për mafien. A është Ergys Agasi, më falni, a është Gerond Meçe i vetmi person i marrë peng? Jo. Jini dëshmitarë se 3 muaj më parë u mor peng Daniel Shima. Daniel Shima, nxirre pak atë zonjë, është ka histori interesante shumë ai. Ja. Ajo e kishte marrë shofer Danielin. Nga shofer e kishte bërë mbi shofer. Nga mbi shofer e kishte bërë zëvendësdrejtor. Takshit. Imagjinoni ju tani. Zëvendësdrejtori i Akshit, se këtu ka historira nga më të pa përshkruarat, të të gjitha llojeve. Zëvendësdrejtori i Akshit, një ditë për ditë, thirret nga lubia bis dhe i dorëzohet fleta e shkarkimit nga detyra. Kur ditën që kjo u thirr në Skap, ditën që kjo u thirr, ku u pyet 7 apo 8 orë sipas mediave, dhe sa doli, shkoi drejt në zyrë dhe i komunikoi i shoferit, mbi shoferit dhe zëvendësdrejtorit largimin nga detyra. Nuk u mjaftuan me kaq, se ç'pse e tek, natyrisht, mendja të shkon. Përgjersa ky akt ndodhi fill sapo doli nga Skapi, dikush asaj kishte thënë se spiuni është Danieli. Se ndryshe s'ka si kuptohet. Danieli pra duket se ishte dekonspiruar. Dhe çfarë ndodh Danielit? Jeni të gjithë dëshmitarë. Një ditë në mes të bulevardit, mes të Tiranës, persona të veshur polic e rrethojnë dhe Danieli e kupton menjëherë se do ketë fatin E Gerondit. E Gerondit. Dhe i jipet në moment i çon partneres mos gaboj apo nënës vet nuk mbaj mend tani mirë, i çon mesazhin po më rrëmbejnë, po më marrin peng persona me uniformë policie. E morën, e fusin në makinë, e nisën, e nisën nga rruga e Elbasanit tek fakulteti i gjuhë letërsi e futën njëherë në qytetin studenti, shkuan gjer sipër, u kthyen dhe pastaj vazhduan rrugën drejt dhe në podrumet e Suel Çelës. Në podrumet e Suel Çelës, urdhri ishte ta groposnin, por urdhri ndryshoi sapo u mor vesh se ky ka dërguar mesazh dhe se uniformat e policisë po më rrëmbejnë. Kështu që e shtruan në dru Danielin, ia thyen kockat dhe e prunë gjysmë të vdekur në ora 4 të mëngjesit në shtëpinë e tij. Nga ajo ditë gjer sot, Danielin nuk e ka takuar më asnjeri. Është i gjallë apo s'është i gjallë, jeton apo s'jeton, askush nuk e din. Jam përpjek, siç jeni dëshmitar, t'u bëj thirrje mediave, t'i bëj thirrje avokatit të popullit, t'i bëj thirrje shoqërisë civile, që të shkojnë ta takojnë në shtëpi, por thirrjet e mia nuk kanë gjetur asnjë përgjigje nga askush. Për fatin e Danielit edhe sot nuk dihet. Është i gjallë apo s'është i gjallë? Është jeton apo nuk jeton? Një gjë dihet për Danielin që ai u shkarkua nga kjo ndrikulla, nga kjo lubia bis, sapo ajo, sapo ajo u kthye nga Skapi në zyrë, në zyrën e saj. Pra, këto zhvillime. Tani, Ergys Agasi, unë që s'kam asnjë lloj them informacioni të veçantë përveç atij të qytetarëve, ka të paktën 3 javë që është arratis. Ermal Beqiri është në Dubai, bashkë me Ergysin, janë në Dubai. Janë tek çunat e Dubait. Ermal Beqiri.